Leonora Jakubi është një këngëtare shumë e dashur për publikun. Ajo u bë pjesë skenës në moshë shumë të re dhe gjithmonë ka qenë një ndër të preferuarat e publikut. Ajo vazhdon të jetë shumë aktive në rrjetet sociale me postime të ndryshme. Leonora Jakubi po i kalon pushimet këto ditë në Bregdetin e Turqisë. Nga atje, Leonora Jakubi ka publikuar një foto ku shfaqet në krah të një mashkulli misterios. Nuk dihet lidhja e Leonora Jakubit me personin në fjalë, por ajo që dit është se ai nuk është i dashuri për të cilin muaj më parë kishte folur në media Leonora Jakubi, e me të cilin ka vite që është në lidhje. Mbeti të shihet nëse personi në fjalë është vetëm ndonjë kalimtar rasti, apo Leonora Jakubi ka diçka më serioze më të.